Policia ka arrestuar gjatë natës 17 persona në Tropoj dhe Shkodër, pasi janë identifikuar si përgjegjës për shkatrimet e KZZ-ve që kanë ndodhur në këto dy qytete. Më konkretisht, në qytetin e Shkodrës janë ndaluar 10 persona, të akuzuar për shkatrimet dhe zjarvonin e materialeve zgjedhore në shkollën Shenjaze Uka, mbrëmjen e së martës. Disa nga të arrestuarit janë punonjës të policisë bashkjake të Shkodrës, ndërsa komisariati policisë të Tropojës ka ndaluar 7 persona për thyrje me forcë të derës së KZZ-s nr. 9 në ambientet e muzeut të qytetit dhe shkatrimin e materialeve zgjedhore. Të ndaluarit akuzohen për dëmtime dashje të materialit zgjedhor dhe organizim dhe pjesëmarrje në manifestime të palishme. Përveç personave të ndaluar, policia ka shpallur në kërkim edhe 6 persona të tjerë. Ndërkohë kryetaria e bashkisë së Shkodrës Voltana Ademi u shpreh se nuk kemi të bëjmë me shkatrim prone, por me djegjen e kartonave të vend votimeve, të cilat qëndronin në mënyrë të palishme në ambientet e shkollës, pasi presidenti i Republikës ka shdekretuar datën e zgjedhjeve 30 qershorin. Nga ana tjetër, ministri i Brendshëm Sander Leshaj u ka kërkuar kryetarëve të bashkive të djatha që të distancohen nga këto veprime të dhunshme, pasi nuk mund të mbajnë me dhunë një mandat që po u përfundon. Kërkojnë të zgjasin përmes dhunës dhe arbitraritetit mandatin e tyre që ndërkohë po mbaron.